Një 43 vjeçari ka gjetur vdekjen si pasojë një sasie eksplozivi që ka shpërthyer në portën e shtëpisë, ndërkohë që i shpëtuan mrekullisht vdekjes bashkëshorti dhe djali i saj, të cilët ishin ende në gjumë. Ngjarja mësoi të këndodhur në orën 5 të mëngjesit të së premtes në lagjen Glavenis në ballë shtëfirit, ku si pasojë shpërthimit ka humbur jetën Violeta Mehmeti. Nga hetimet paraprake të grupit hetimor, mësohet se lënda plastike ka qenë vendosur në portën e banesës së viktimës. Edhe pse Mehmeti është transportuar menjëherë në spitalin e qytetit, ajo nuk ka mundur të mbijetojë si pasojë plagëve të marra. Të pyetur nga policia, familjarët e 43 vjeçarit kanë deklaruar se nuk kanë ndonjë konflikt dhe se në momentin e shpërthimit kanë qenë në gjumë. Ne po flinim në gjumë, zakonisht. Përsa mami ngrit të bënte kafen për babi. Edhe unë edhe hapi derën. Edhe gjuajnë një shpërthim. Fqinjë të viktimës shprejnë se ajo ka punuar në një market në lagjën ku banonte dhe një si një njëri pa probleme. Gjuajnë zhonë të madhe bombë. Dhe unë gritëm të tërë si gjiton këtu, kur herdëm, pamë letën të vrarë rendë dhe quam direkt të ndihmua me quam për spital. Të gjithë jemi të ndihmuar, nuk e dim se ta janë njështë rregull si familje. Ekspertët kriminalistë dhe grupi hetimor në vendin e ngjarjes nisën me njëherë punën për zbardhjen e rrethanave të plota, në kuadër të cilave janë shoqëruar dhe disa persona. Nga burimet të besueshme mësohet se lënda shpërthyese e cila e shkaktoi vdekjen gruas mund të ketë qenë një granatë dore. Ndërkaq vijnë hetimet për identifikimin dhe kapjen e autorëve të dyshuar të ngjarjes.